Ndrimi i stinëve dhe lehtësimi nga masat kufizuese anti-Covid ka rritur mundësitë për të kryer aktivitet fizik. Por instruktorin e mirënjohur Dursa kanë idedia, pozita gjeografike e qytetit krijon hapësira për të mos u ndarë nga sporti në asnjë nga muajt e vitit. Nga pozita gjeografike e ushtrisë qyteti, ne jemi qytet turistik, sezon don goxha të madh pranveror. Gjatë në muaj dhe do kjo do të thotë për kjo përkthehet që gjithë duhet të jemi të kujdesshëm në 12 muajt e vitit për të gëzuar një shëndet të plotë, mirë, për të qenë imunitar, kashi çdo faktor i jashtëm, normalisht dhe për të pasur një fizik sa më të rregullt në raport me shëndetin tonë, por dhe paraqitjen e jashtme. Për specialistin e fushës, këshilla kryesore është frekuentimi i palestrës nga të gjithë, veçanërisht nga individët që kanë kaluar COVID-19, pavarësisht nëse janë prekur lehtë apo rëndë nga ky virus. Këshilla numër 1 është që të gjithë duhet frekuentojnë në këtë moment palestrën, të gjithë ata që kanë kaluar COVID-19, si ata që kanë kaluar lehtëshëm, si ata që kanë pasur trauma pas COVID-it, mënyra më e mirë do të thoja është të frekuentojnë palestrat. Është koha optimale, pra nëse unë kam pohuar dën deri dje që të frekuentojmë ambientet të hapura, por sot ne dim që është Covidi, ne kemi informacion të bollshëm që është Covidi, ne dim të trajtojmë, dim të ruajmë, dim të mbrohemi, por dhe vaksinimi masiv do të thotë që ka bërë punën e vet për sa i përket vaksinimit të popullsisë. Dhe normalisht gjithë secili ndihet më optimist, më i fortë se asnjëherë tjetër, duke pasur një eficiencë plotë dën fizike, duke shërbitur në palestër, duke qenë i vendosur për të ushtruar në palestër, sepse kjo është dhe një bindje gjithë secilit që duhet ushtrohet në palestër, duke pasur një eficiencë plotë të shëndetit tonë, të mirëqenies fizike, mendore, ndikon normalisht dhe në socializimin e gjithë secilit për të pasur një harmoni shëndetësore të përbashkët. Për moshat e treta që preferojnë ecjet, instruktori Dedia tregon se këto shëtitje të gjata dhe të pakontrolluara sjellin rënje të sistemit muskular. Për këtë arsye, zgjedhja e duhur për këto grup mosha është edhe trajtimi i muskujve. Zakonisht në moshat e mëdha ne kemi thënë gjithmonë që praktikohet ecja. Por çfarë ndodh? Këto ecje të gjata, të pakontrolluara në kilometra, përkthehen në një rënje të sistemit, domthonë muskular, dhe fillojnë ato keqtrajtimet e lëkurës, varjet, krusjet, si rrjedhje kilometrave që përshkruajnë, duke pas parasysh që muskujt nuk trajtohen. Ne mendojmë që muskujt duhet të trajtohen. Duke trajtuar muskuli, automatikisht kemi të bëjmë një qëndrim drejt, me një qenur, domethënë imunitar i shëndetshëm, dhe normalisht kjo pasqyrohet, reflektohet dhe në aktivitetet e përditshme. Shëndeti mendor dhe ai fizik shkojnë paralel me njëri tjetrin. Ndaj, asnjë nuk mund të përjashtohet nga aktiviteti fizik, shprehet specialisti Dedia. Kryesore është që të funksionojë mirë aparati kardiovaskular respirator, të kemi të bëjmë me një të qenit imunitet, kemi të bëjmë me një gjendje fizike shumë të mirë. Të gjitha këto formohen dhe forcohen nëpërmjet ushtrimeve në palestër. Çdo të thotë, ushtrime aerobike, ushtrime gjimnastikore, ushtrime dhënë të forcës muskulare nëpërmjet pajisjeve dhënë caktuara dhe do të thoja që të gjithë duhet ushtrohen, duhet shërbiten në këtë kohë. Jo vetëm në këtë kohë, gjatë gjithë për të pasur dhe një shëndetësor shumë të mirë, që do të thoja shkryesorja, shëndeti mendor dhe i fizik shkojnë paralel njëri me tjetrin. Paruar që kjo është një periudhë e veçantë, si pasoj e fushatës zgjedhore, ai të rregjë vëmendjen kandidatëve për deputet, pasi asnjëri prej tyre nuk ka zhvilluar një takim në këtë ambient sportive për të demonstruar në mënyrë simbolike forcën. Instruktori Dursa ka një ftesë publike për secilin prej tyre, duke sjellë edhe një mënyrë të veçantë promovimi për të përcjellë mesazhin se vetëm duke qenë imun dhe i stërvitur mund të përballohet çdo sfidë. Për të qenë sinqert, nuk ka qenë, e kam vënë re këtë, madje kam dashur të bëj një ftesë, sepse kam parë që nuk ka arritur njëri, domethënë që të bëjë një promovim të tillë. Shikoj të ri, domethënë shikoj të reja që mblidhen në ambiente të caktuara dhe përsërisin po të njëjtat fjalë. Ideja është këtu që do të bëjë një ftesë publike të gjithëve që të vinin të promovonin në një sallë force, mendimin, idet, të ndanin me tritë dhe pse jo dhe një garë me sinjë tjetrit me pesha. Jo të ishte optimale për të rëguar në thojza simbolike, sepse me pesha nuk mund të ngrinë dot për të rëguar forcën që duhet i karakterizoj këto të ri, për të një mesaj gjithë të rinve, që duke qenë imun, duke qenë të fort, duke qenë fizikisht mirë, mund të përbalojnë sfidat që po këta konkurent i kanë vënë vetes për të përbalur në zgjedhjet e ardhshme. Do të një ide brillante, shumë e bukur dhe diçka ndryshe nga të gjithë ato që kemi parë deri më sotë.